pike, do më thënë, jemi bërë te për ekskluziv dhe një farë mënyre jo tolerantë dhe ndaj njëri tjetëri, do më thënë, shfridzojmë edhe rastin më të vogël për t'ju akmarë një partije, një deklaratën me jo relevante e shfridzojmë për qëllimet, përfitimet tona partijake, politike, do më thënë, duke arruar shpesh se në një shoqëri demokratike duhet kemi një shpirtgjerësi, do më thënë, dhe një mirë kuptim, sepse kemi të bëjmë me kundërshtarë politikë, jo me armiqë, si që është shumë herë, do më thënë. Si përfundim, do më thënë, fryma e vërtet e një personaliteti demokratik, si që është Rugova, e shoqëroja të deri në fund të karrierës dhe tjetës ti fizike, do më thënë, dhe kjo është për të mos u harruar.